drejtuar bashkis Tiranës të mos neglizhoj me këta njerëz të varfër që i kanë nështruar, i ka futur në kthetra poshtë bashkia. Dhe vjen Erjoni dhe na lëviz duar dhe këmbë këtu, sikur çfarë do bëj kur vjen vetëm për fushat dhe asnjë gjë tjetër nuk bën. Nuk është bër asnjë lloj investimi. Ky është Guri Spahiu, administratori 5 bloqeve pallatesh në rrugën Besimalla në Kombinat. Ai thot se prej vitesh i është drejtuar bashkisë Tiranë për të marrë masa për të rregulluar rrugën e lagjes së tyre. Unë si administrator mund t'i kem bërë bashkisë Tiranës mbi 10 ose 15 kërkesa. Urdhoni zotrin, shikoni se çfarë është kjo këtu. Shikoni këtë mbeturinë këtu. Këtë për këto ne dhe paguajmë lek. Unë paguaj taksën. Asnjë mas nuk është marrë deri më tani. Ai kërkon që bashkia të mos e neglizhojë problemin e tyre, ndërsa si zgjidhje sheh mos pagimin e taksave nga asnjë prej banorët dhe me lekët që derdhin ta shtrojnë vet rrugën. Ta marrim në konsiderat të gjithë mendimin e këtyre banorëve ose në të kundër të mos paguajmë një vit. Një vit të mos paguajmë taksën e bashkisë dhe ne veshtrojmë vet si banor. Edhe pse në këtë blok pallatesh jetojnë 660 familje, rruga është lënë në mëshirë, me gropa që në dimër mbushen me ujë nga reshjet, ndërsa në verë me pluhur. Bien shirat, kjo është një rrugë sigur duhet të ikësh me çizme. Asa vend njëri ujë në zjarë. Dihun që gjbet, që është ku duhet të ankohesh këta, se kurse vend njëri ujë në zjarë, ne është në shkon lafi diku. Që kur janë bërë palatet, ka arru bashkia, heth një zhavor aty, po zhavor ma të holin, një të bërë një shi, shikoje si është. Këtu me të rarë shi, nuk ka mundësi që të kaloqë. Dhe nuk vëtë dorë njëri, si në Kataharë, po është turp i botës, është gjuna. Gjuna, gjithë kjo i pluhur ku vete. A e thitëm ne. Të regulohet, orgjensisht sam parë. Fëmijët nuk kanë ku të luajnë. Ska ku të luajnë fare fëmijët. Ska asnjë ambient për shembull edhe për fëmijët. Detyrohen për shembull që të lozin për dyert e garazhit fëmijët. Pra nuk del dot një fëmijë, një shi të bjerë, nuk del dot një fëmijë se mbytet në pellje. Banorët kërkojnë marrjen e masave, ndërsa thonë që premtimet i duan reale dhe jo siç bëjnë gjithmonë në kohë fushate.